Erdhi nga Dubai dhe u ndal në Mitrovic. Aty të mërkurën, biznesmeni kinez Van Ali inspektoi stadiumin Rizal Ushta dhe u pa nga afër ekipin kampion të Kosovës Trepçën 89. Në këtë formë ai po shihte mundësitë për të investuar te xehtarët. Por ati ju deshën 24 orë për të bërë edhe zyrtarisht investitori Trepçës 89. Ndërsa pak para se të largohej nga Kosova, ai tregoi planet me klubin. Do të bazohemi në dy çështje. E para është të ngrisim nivelin e futbollit të ekipit brenda Kosovës dhe e dyta është të zhvillojmë objektet për stërvitje dhe akademinë e futbollit në Mitrovic. Li gjithashtu premtoi se Trepçën 89 do ta shndrojë në forcën kryesore të futbollit kosovar. Problemi im real do të jetë që në 20 vitet e ardhshme Trepça 89 do të jetë kampioni i Kosovës. Prandaj gjë do të na urrejnë. Këtu gjithashtu u bë ditur se ku do të zhvillojnë përgatitjet futbollistët e Trepçës 89 për debutim në kualifikimet e Ligës së Kampionëve. Përgatitjet e ardhshme do të bëhen në nivelin më të strukturuar ose në Sloveni ose në Austri. E pastaj së shpejti do të keni një rësi që nuk mund të pa e them tani, një akademi e nivelit botëror. E i lumtur për ardhjen e investitorit aziatik është edhe kryetari i Trepçës 89 Abedin Zeka. Ky thotë se është i hapur edhe për shitjen e aksioneve të biznesmenit Li pas një periudhe 3 vjeçare të investimeve. Kur kush nuk i gjuan ato mjetet e veta, kat. Edhe unë jam shumë mas e i kënaqur, mi jap aksione edhe me konat barabartë, do të edhe për 50-50, edhe nuk më prish puna absolutisht kurrë. Zeka gjithashtu bëri të ditur se synon që në skuadër të sjellë edhe 4 përforcime për raundin e parë kualifikues të Ligës së Kampionëve, ndërsa synime kanë kalimin e 1 eventualisht 2 gjirove.